pas qef, kur të kalojmë të një pari ka kjo shpi, mos me na u ba mjegull këtu e errët, po me e kqyrë shpinë serbes. Që kaq deshta me ditë për ju, mirë me qetë. Pa të marrë, ne pa të mlanë fjalë për mu taku mas 2 javë. Për sot, të gjithë kemi ardhë edhe pak ma shumë. Na u kemi thonë është të të mos hajdeni. Na u kemi thonë mos hajdeni. E ju po vinë, po vinë, na jo e ju po. Nuk ka bë vaki me thonë mos hajdeni në shpi t'shqiptarit. Po në vaki të li bare. Jo për keq, po për mirë. Qysh vjen? Qysh vjen? Dera ka kenë gjithmonë e hapë te shqiptarët. Gjithmonë edhe është. Ashtu. E maj men, gjyshi ka pas qëtit nëpër katune, ka pas balin. Tha, qillova malësi atje, zheg i madh, mu therë goja për ujë. E pash një shpi, oj zoti shpi, si lëshova zanë. Dul një nuse e re, tha, urdhno mixhë, a është i zoti shpis këtu? E i zoti shpis nuk është, po shpin këtu e ka lanë, byrëm shka deshte, edhe shtini men, pi ujë e dul. Edhe na kemi ardhë me pi një gotë ujë. Këtu, po me u fresku, ha? Po, po. Po, po, shërë, faleminderit si interesohesh për popull drejt, na shqiptarë. Edhe për ju bashkë me ta. Edhe për ne bashkë. Ashtë. Veç njëri dikun. Edhe populli. Dhe mua njëri dikun. Edhe populli na u ka përgjegjë të gjithëve. E shpresojmë që edhe ju do të na u përgjegjni për çka ju kemi ardhur. Sa të mujmë? Qaq bësh bë? Qaq për çka kemi ardhur, se për tjetër. Për çka kemi ardhur, për çka të mujmë? Ja u kemi mësu për Ja u kemi mësu, mësu për shpi të mirë. Qysh herën tjetër ja u kemi thanë. Kemi ardhë për burni të ju me lypë. Edhe... Burnia ta shë për gjiganë. Kur të kish, ta fjetë e ki burnin, që e pa shoqi. Jo, një që kemi dhe i pru në fund. Pa laqë. Në një fjalë pa ta me e thëmë. Por në. Nëse ka për Zoti. Unë u pa i gjafe i tokë në një qilë. Më se më nëni. Një. E dyta s'u kem pa thonë më harë. Dy. E unë nuk i largohem në ashtë zëtë në ati djali. Pa dhanë jetën. Me ta pa më nënë. Edhe do me dhanë këshmet për Zotë. A që të fjalë ti kanë lanë amanet djemta? Ja, djemta. Zefi e Nika? Ja, ja. Ata si kanë lanë të fjalë asë në në ka fashme. Si famullitar i betit marrë guxim me ndërpret ju edhe Antonin. Profesor Antonin. Mas pari e ma për me ditë, për me ardhë, o konë dita caktume me 4 maj në orën 5 kodër të Sopotit në shpi t'Zehmonit kemi tubue. Edhe Zehmoni e ka ditë dhe ka honë krahin një masharëm kije, dhe në pikën e fundit e ka lypë me let 2 javë. Tash burnia ju shka t'ju kushton zemra me na dhonë, e mi nderu këta burra, mi nderu këtë popull shqiptar, faleminderit. Unë jam konë aty, më të bëhet rënë. Ky ka thënë ka qenë, Zefi, ka qenë i ka thënë më sa dhe gjithë. Një, e dyta, i thëmoj me folë e shëzit. Ka dalë, ka dalë, ka dalë, ka dalë. Zoti ja vak se va, që për mirë i një ka më ndrojë, edhe na për mirë, i kam bukur shumë më rëmë, të më së një marrë më qafi herë. Jo, jo, për që na, dhe o kemë thonë qa kemi, qa kemi kështu, si për na e më në një këshpet, që dhe si ka thënë Zefi, si ka thënë të marrë për, që li për jashta, ky ka thënë se, 2-3 vjetë qëmë, ja po ja jo, Zefi, i ka thënë, se për gjështë se, se pa folja se fjalë. Ne jemi vallësirë për atë unë që kemi, nëse dhe Për të Zotin, kemi 4 prifta këtu. Flasin mirë për ne. Kemi ardhë me kërku fjalë burrash. Stefi e Nika s'ka e kanë këtu. Ne aty s'po të mundojmë hiq. Jo, po Kemi pas qef, kur të kalojmë të një pari ka kjo shpi, mos me na u ba mjegull këtu e errët, po me e kqyrë shpinë serbes. Që kaq deshtë me ditë për, nuk, për ju, mirë me që. Të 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 me nëjë. Rrimë, rrimë, tjetër. Murteza, ku ka qenë që ky vend, kush është kjo familje? Ky ka qenë në Sopot afër afër mhm. Gjakovës, familjen unë nuk e maj mend Iliri, Iliri kujtohet? Iliri ndoshta ndoshta si si, si familje, por në rastin e një. Po më bjen përshtypje që kjo fjalia që ka thonë, unë e veç erdha këtu për mos me ra mjegull shpis juj, e krejt katuni me qenë pa mjegull, përderisa mjegulla është e jo. Çfarë mënyre figurative me cilën fol? Anton Çetta. Po, Antoni, Antoni, kur e pa, e vrejti, që se neve na, na si shihet, aty është një plak i cili është, pothuajse, pa mundësi folje, mhm. pa, me, me, me smunje të cilën nuk e di se çfarë smunje ka pas. Se del ai, s'del dikush i shno? Po, aty ka qenë qëllimi si që Me e prezentu një njeri i cili s'është në gjendje me fol, edhe ai mi marrë barrën, kurse këta të tjerë, djemtë e vet, me mhm. thonë, baba s'e fali, mhm. se sikur të kishin dasht, ata e kishin falë, është i pa dyshim. Po vetë vet prezenca e plakut aty, aty u dit, Anton, profesor Antoni e diti që aty nuk ka falje, edhe shka ndodhi. Veç ka bisedu me të gjithë tjerët, edhe kafet hala janë tu shpërnda shifet, edhe është çu edhe ka dalë. Çka është simboli i mospimjes kafës? Dihet. Jo s'dihet? Jo dihet.